Si pasoj e kohës së keqe, shoqëruar me dalg dhe erë të fort, autoritetet detare shqiptare, në koordinim dhe me ato italiane, kanë vendosur anulimin e lundrimeve mbrëmjen e sotme nga Durrësi drejt Barit dhe Anasjeltas. Imbarkimi i pasagjerëve dhe mjeteve do të bëhet në orar, pra sonte deri në orën 22, ndërsa lundrimi pritet të nisë të shtunën në mëngjes. Trageti i linjës Durrës-Ancona mbri në orën 19 dhe do të niset në orën 22 mbrëmjen e sotme. Lundrimi i peshkaregjave është pezulluar në Vlorë për shkak të detit me dallg 7 ball. Era e fort ka dëmtuar linjat elektrike, për pasoj Orikumi, Dukati dhe Llogaraja janë pa drita. Stuhia dhe era e fort ka thyer shtylla të tensionit të ulët dhe të tensionit të lartë, si edhe ka këputur përcjellësat elektrik. Për pasoj me mira banor janë pa energji elektrike në bashkitë Vau i Dez, Kukës, Has, Tropoj, Lezhë, Librazhd, Prenjas dhe Gramsh. Po kështu janë djegur dhe transformatorët nga Rufet. Në Shkodër është shembur rruga në ndërtim e Dukagjinit, për pasoj 10 banor kanë betur të izoluar. Siç shihet në pamje, është shkëputur një pjesë e shkëmbit në segmentin Prekal Kir. Po kështu rëshqitje gurësh ka edhe në segmentin Kir Shosh. Rruga e Dukagjinit po ndërtohet nga fondi shqiptar i zhvillimit me fond 200 milion lek dhe me përmirësimin e motit pritet ndërhyrja nga firma kontraktuese e punimeve. Pavarësisht rreshjeve të shiut, nuk mund të flasim për përmirësim të situatës hidrike në liqenin e Fierzës. Ka një shtim të prurjeve në 300 metra kub në sekond, po pa ndikim në rritjen e nivelit të ujit në kaskadën e Drinit. Niveli i ujit në liqenin e Fierzës është 262.35 metra dhe hidrocentrali nuk ka në punë as një turbin. Për të plotësuar nevojat e konsumit, Kesh bën të ditur se energjia elektrike po sigurohet nga hidrocentralet e vegjël dhe importi.